Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Vitin e kaluar, shqitjet e kokoshkave u rritën me 38% në Britani dhe janë ngrënë më shumë se 12 milion kilogram sipas grupit kërkimor konsumues Mitel. Por nëse besoni se kokoshkat janë një mënyrë e mirë ushqyerje, gabojeni. Prodhuesit kanë shpikur edhe disa shije të çuditshme, nga gin tonic e deri tek ato me djath, që na tundojnë neve t'i blejmë kur jemi në supermarket. Por a keni pyetur veten ndonjëherë se sa sheqer, krip apo yndyrë përmbajnë ato? Në formën e tyre bazike, kokoshkat nuk janë të këqija për ju, por varet më vonë nga mënyra si prodhohen, a përdoret ajër i nxehtë apo vaj, apo llojet e shijeve që prodhuesit i shtojnë. Forma më bazike kokoshkës shëndetshme është kokra e grurit, që nuk përmban shumë kalori. Kokoshkat në formë bazike janë të pasura me vitamina, minerale, fibra, magnez dhe ekur. Një studim i bërë në Shtetet e Bashkuara tregon se kokoshkat përmbajnë antioksidant, po aq të fuqishëm sa frutat dhe perimet. Por duhet të keni parasysh se kokoshkat e pjekura në vaj dhe me shije të shtuar janë shumë të këqija. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt.